Luizi dhe Kiara pranuan se do të bëhen prindër për herë të parë, nuk do të besoni reagimin e Jacqueline Lekatarit. Ditën e sotme, çifti më i përfolur i showbizit, Kiara dhe Luiz, kanë konfirmuar lajmin se janë pritje për të bërë prindër për herë të parë. Pakur më pas, gazetaria e njohur Jacqueline Lekatari ka postuar në rrjetin social Instagram një status i cili është marrë si një thumë për çiftin. Shumica e fëmijëve në vendin ton po lindin për interes, status, frikë, nevojë, por jo dashuri, ka shkruar ajo.